të burgosur që politik janë deklaruar dhe rideklaruar në këtë studio të ndërruar, që me Partinë Demokratike nuk kanë asnjë bashkëpunim. Partia Demokratike është harmikja numër 1 e burgosur politik që ka 22 vjetë që talët, fyën, na burgos, na diskrediton. Ne kemi quar kryeministrin dhe kryetarës parlamentit kërkesa zyrtare për të na sjellë një njoftim se kur do hyjë ligji që do të hyjë në jo këtë janar, po janar që kaloi. Kemi ndeshur vetëm heshtjen dhe mos profilin e qeveritarve. Ne nuk mund të presim dot më asnjë minutë. Dy nga ata të burgosur politik që janë aty nuk kanë marrë asnjë kist. Janë rreth 150 burgosur politik që nuk kanë marrë asnjë kist sepse i kanë çuar dokumentet me vonesë. Është absurde të thosh atij s'ka kohë, ke kohën kaq për të marrë lekët. Protesta jonë do vazhdoj. Jemi paqësor, kërkojmë zgjidhje.